Në kushtet kur kredia në ekonomin tonë është gjithnjë e më shumë në rënje, në katë kundërt me këtë dukuri janë fitimet e bankave. Si kur më parë në historinë e tyre, periudha janar-mars se këtij viti ka shënuar shifrën më të lartë të përfitimeve që merr ky sektor, ku baza kryesore janë të ardhurat që vilen nga interesat e kredive. Ky grafik tregon si që prej vitit 2011 deri tani, bankat kanë dalë me fitim, duke kulmuar në 2014-ën me 4.5 miliard lek. Ekspertët thonë se shkak për këtë janë edhe ndryshimet ligjore të cilat kanë përshpejtuar ekzekutimin e pronës së lënë peng, por më shumë se kaq, ata mendojnë se tani bankat po japin gjithnjë më pak para për të paguar interesat e depozitave të qytetarëve. Bankat vazhdojnë të arkëtojnë kështet e kredive të dhëna më herët në, le themi, në 5 vitet e kaluara, po me interesa që i shkojnë për shtatë atyre 5 viteve të kaluara. Kjo do të thotë që ato arkëtojnë një lloj, sikur me interesa të larta, kredit të dhëna me interesa të larta, ndërkohë që vetë paguajnë më pak interesa për depozitat që grumbullojnë. Nëse shohim shpenzimet e bankave, do të vërehet se fitimi nga interesat e kredive në pjesën e parë të këtij viti kapi vlerën e 17 miliard lekëve, ndërsa pagesat që bëhen për depozita janë vetëm 6.7 miliard. Edhe interesat e depozitës të shkojnë në rënje siç po shkojnë, edhe interesi i kredisë të shkojnë në rënje, marzhi i fitimit të bankave të ngushtohet, bankat marrin përsipër risk pak më të madh, të bën lojtar me përgjegjësi dhe me risk në ekonominë shqiptare, në mënyrë që biznesi të shojë te banka një partner me të cilin edhe ai ndan rrisjet. Kjo është ekonomia. Biznesi dhe qytetarët po marrin më pak kredi, por edhe më pak fitim nga lënia e parave në banka. Nëse banka qendrore ka ulur normën mbas të interesit për lekun në mënyrë që të rritet kredia, por dhe të ulen interesat që paguajnë qytetarët, në fakt ka ndodhur e kundërta. Qytetarët humbin dhe bankat fitojnë.